Të gjitha pikat kufitare me Greqinë nga dita e sotme deri në datën 4 prill do të jenë të mbyllura për shkak të grevës nga ana e sindikatës doganore. Sipas policisë, nuk do të funksionojë as dogana e Kapshtitës, as e Kakavijës, Tre Urave apo Qafbota. Ne jemi në pikën e kalimit kufitar të Kapshtitës, këtu ku aktualisht situata paraqitet e qetë, pra nuk është krijuar as fluks dhe as radhë automjetesh. Ka pasur raste të veçanta, si rasti një zonje me një fëmijë të vogël, e cila vinte nga Tirana për të kaluar drejt shtetit grek, pasi kishte arsye shëndetësore, por që është kthyer për shkak të mungesës së një dokumenti mjekësor të vajzës së saj. Nuk na lan. Na thon na ju duhet një dokument nga pediatri i fëmijës, duhet një letër, po në këmbë. Tani thot pa letër nuk mund të kalani. Ka edhe nga ata qytetar që kanë ardhur nga Greqia në drejtim të Shqipërisë me mjetet e tyre dhe më pas mjetin e kanë lënë në distancë për të hyrë në shtetin ton. Të pyetur se pse zgjodhën sot të hynin duke ditur grevën e Greqisë, ata kanë thënë se kanë hyrë për shkaqe emergjence, por duhet theksuar si këmbësor. Makina na i lan ata, nuk na lejon. Pse s'nuk lejon, ata vetëm kënd, tha, ju lejon, tha, me makina nuk lejoni, kaloni. Kemi një vdekje, për vdekje nuk na lan as në këmbë, po pasaj morën telefon, ta hecin, ta kalonis. Edhe në këmbë nuk na lan, bëm llafe, bëm ashtu, na lan. Përgjatë 48 orëve të fundit, do të lejohet në vetëm këmbësorët pa bagazhe dhe automjetet që do të kenë emergjenca shëndetësore, si në hyrje, po ashtu edhe në dalje. Ndërsa për qytetarët që kishin planifikuar të lëviznin ditën e sotme, por edhe nesër, do të duhet të presin këto 48 orë ose deri në një njoftim të dytë nga autoritetet tona që po bashkëbisedojnë her pasere me autoritetet greke në ndryshimin e situatës.